ne do të bëjmë shëllirën e djathit në kushte shtëpie, e cila bëhet me hirën, krip dhe maci i kripës është veza, në gjuhë popullore. Bëjmë provën. E tragoj. Që kripat tretet. Fusim vezën për të matur përqindjen e kripës, që të jetë standarde me djatin. Në moment që veza është brenda, përqindja e kripës është pak, atëherë na duhet të hedhim prapë kripë. Këto janë në kushtet e shtëpisë, shëllira në kushtet e shtëpisë, në mungesën e aparatit, i quajtur aerometer. Pasi bëm përzierjen e kripës, tani bëjmë provë. Në momentin që bëhet prova, veza duhet të dalë sa 5 lekëshe lart. E fundosim vezën dhe e shikojmë. Këtu ka arritur që është bërë shëllira. Kjo shëllirë është standarde për mbajtjen e djathit. Tani bëjmë kripjen e djathit, vendosim fetat këtu. Edhim shëllirën të cilën e kemi përgatitur më parë. Djati do mbytet në shëllirë.